Mirëdita. Tash më gjeti Belajo torturova, ma dhanë ato të PS-s, Edi Rama, dy televizora, dhe pultin e ke për këtë që të flasësh me Edin me kufje, pa po? Po. Tash, kurse këtë, me datë 12, do të bi pultin ai. Po. Pultin, se ti aktivist i PS-s, Aktivist jam, unë. Aktivisti, po të ka injoru. Më tha, unë nuk kam besim të këtë ty, tha, se nuk ka ai, nuk di me bon firmën. Është analfabet. Analfabet. Edhe në analfabet ti. Dhe tha që unë ta besoj që ai e ka marrë dy televizorët, duhet me shtyp gishtin këtu që me lon shenjën që ta besosh. Këtu. Se mos e ha kryetari se është vula e PS-s, se mos i ha. Po, s'kam hëngër. Po mirë. Shtype edhe se ti s'di. Edhe ta besoj ai. Dhe në Ja, kjo është vula. dhe në vulën poshtë. Po, shtu. Jo afër fytyrës të ditë se. Jo, tu. Kjo që e kena, po. Ordo, kjo Me është gisht. fleta e votimit. Jo e votimit me ti more televizorët edhe këto. Ordo. Edhe këtu tash. Po lyë çik mirë se ti ke për ta hëngër, po. Unë kam për të hëngër. Po ti gjithë jetën e ke hëngër do ta, ke tjetra më, ke tjetra, që ta di. Ja, ordo. Dhe jo, ky realiteti i Shqipërisë vetëm analfabet ka 33 vjet. Dhe ky tash i ka marr, se ky vetëm prodho hajdut. Edhe amerikan shumë të zgjuar, e bën burgun e Reçit, do ta myshi dhe me këta të rinj. Mas 4 vjetësh i ke hajdut spak edhe këta që flet ky. Babo ti mos bi prej atij të hajdut bikut, se do me të thasë edhe ty, dhe ka ofendu, që mere hajt tash, tash. Mere hajt. Po, ha? Ha e vulën e PS-s, inshallah ju shoh vula PS-s. Ja. Tashi, Ordo, ja, ku është veshi? ja veshin kryetarit. E mali me gropa e ke venin. Po. Tashi ky njeri që vetëm dërdëllis gjithë ditën, një vetëm qorë flet, budalliqe, edhe ka marrë, do na çojë në Europë. Po neve mosha 60 e sa vjet kena një, se gjithë shqiptarët, 10 milion, 9 milion, 1 milion janë këtu, 9 milion janë jashtë shtetit. E di që i them europianëve dhe ati Donald Trump, që ti përzej që të gjithë i sjellë në Shqipëri, se ta din sa mirë e ka bërë ky Shqipërinë. Edhe ta shohin po s'ju bën edhe ju qingja, se nga ne boni kam kam dhe turp keni që i prisni këtë njeri. Qa menimi ke? Unë mendimin në shesh mendimin ta, unë jam antar i ri i PS-s, Po. edhe unë do ta shoh edhe kësaj radhe. Në qoftë- Je kënaqur me këto dy televizora? Po, shumë i E? kënaqur jam. Se mos e vën banjo këtë. Se ja po i ke dhe kordonin, do flasësh me kufje natë. Me kufje për më do flas. A, turp keni ju diaspora që i prisni këta që të gjithë. Turp, turp, e keni rregullu, edhe shihni tash çka ka një. Do ju vetëm në Europë se nuk ka çfarë flasi. Ndaç Saliu, Çorb, ndaç edhe ky. Ky tjetri. A ke dhomën? Do mos kam gjithë dhomët e. Gjithë dhomët i kam trame. A, inshallah, Hauti. inshallah u bone hajdut. Unë hajdut Po. kam qenë gjithë jetën. E, do ngre vulën partisë, mori fund tash. Ju përshëndes, ciao.